Sot feston ditëlindjen, kolegët i bëjnë surprizën e papritur Mimi Kodhelit. Nuk do ta besoni se sa vjeç bën ish-ministrja. Ish-ministrja e mbrojtjes Mimi Kodheli ditën e sotme feston ditëlindjen e saj të 55. Ditëlindja me sa duket e ka pritur në punë socialisten. Megjithatë, kolegët e saj politikan kanë ditur si ta surprizojnë. Me një tuth me lule, ka qenë re me lala ajo që i ka shkuar në zyrë Kodhelit për ta uruar me rastin e ditëlindjes. Më pas, deputete si janë bashkuar edhe të tjerë, demokrat dhe socialist si Ditmir Bushati, Rudina Hajdari apo dhe Ralf Gjoni. Kodheli është rikthyer edhe njëherë në qendër të vëmendjes pasi ditën e djeshme gjatë seancës të krimet e rënda, Tahiri tha për para togave të zeza se radarët e ushtrisë nuk punonin dhe për këtë problem kishte vënë në dieni ministren e brendshme të asaj kohe Mimi Kodhelin. Pas deklaratës së ish-ministrit të brendshëm, Kodheli tha se kur kishte marrë detyrën në shtator, radarët i kishte gjetur të fikur. Sipas asaj, Tahiri kishte çuar letër në tetor, ndërsa vetëm në dhjetor radarët kishin nisur punën.